10 orë pas arratisjes së Bledar Zefit nga qelitë e komisariatit numër 3 në kryeqytet, shërbimi i çështjeve të brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Rendit arrestoi dy punonjës të policisë. Arsela Hajdinaj me detyrë trup shërbimi patrulle dhe Bajram Elezi me detyrë ndihmës specialist dhe përgjegjës i dhomave të sigurisë janë arrestuar për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Policia thot se Bledar Zefi, i dënuar me 10 vjet burg në shtetin italian për vjedhje me armë, ka shfrytëzuar kohën që ka dalë nga dhoma e shoqërimit për nevoja personale dhe duke shfrytëzuar neglizhencën e efektivëve përgjegjës, ka arritur të largohet. Sipas policisë, 26 vjeçari ka qenë i paprangosur, duke goditur dhe shtyr efektivin e policisë që shoqëronte atë. Më pas është larguar me shpejtësi dhe ka kapërcyer murin rrethues të komisariatit. Zefi i shpallur në kërkim ndërkombëtar u arrestua mbrëmë po nga efektivet e këtij komisariati. 26 vjeçari banues në Fusharës është dënuar nga gjykata e Gjenovës me 10 vjet burg për veprën penale vjedhje me armë organizuar në grup kriminal. Kjo nuk është hera e parë që ndodh një arratisje nga komisariati numër 3 në kryeqytet. Vitin e kaluar, po nga ky komisariat, u arratis edhe këngëtari i njohur si Stresi, pasi ishte ndaluar për drejtim automjeti në gjendje të dehur. Kujtojmë se vetëm pak ditë më parë, ambientet e rikonstruktuara të këtij komisariati u përruan nga ministri i brendshëm Sajmir Tahiri, por me sa duket, një e çar për arratisje pas ka mbetur ende.